tash kjo është një çështje pak më ndryshe, sepse unë deri në moshën 10 vjeçare kam jetuar në Kosovë dhe pastaj me familje së bashku emigruam në Suedi. Edhe atje jam rrit, jam shkullu. Krijimtaria ose përkthimi ndodhi pasi që u kthyem në Kosovë. Kështu që nuk di çka them, sepse unë njëkohësisht kam marrë shumë gjana edhe nga Kosova, por edhe nga Suedia, dhe prandaj provoj me i përkthy të dyjat. Është vështirë, sepse se vetëm fjala mërgjimtar tregon se nuk je pjesë asaj kulture, asaj tradite, asaj... Ja, gjithë gjë është e ndryshme. Prandaj, mendoj që për një krijus në mërgjim është vetëherë ma e vështirë se sa kur je vendas. Por, me gjithat, mendoj që nuk jemi keqë. Unë për veti gëzona shumë kur dëgjoj për autorët të ndryshëm që përkthehen në gjuhë të huja dhe marrin shpërblimet ndryshme, është një gëzim shumë i madhë.